Jemi në këtyr të dashur shikues, pas Vox Popove se i pom në qytet, se kanë gëndin dhe një herë, se kanë gëndin një qytetar dhe pun. Unë e gjia po më thëtë që s'pënihna unë, s'pënihna hisha. A, veç pak, prytë, a po më një stash? A po më një stash? Mirë. Jemi për sëri në studio. Tash po më një ma mirë. E unë e nuk jam vetë, jam bashk me një shoqe temën, e cila i ka 11 vjetë edhe e ka bu një libër fantastik. Është Brendona Aliu edhe e ka bu këtë libër në një liçen duke ëndërruar. Mirë më nxez, Brendona, që shi? Mirë më nxez, mirë pa ndjerë të kjesë jene. Unë jam super, unë jam shumë mirë edhe jam edhe ma mirë që të kom ty në studio shtu edhe që kina me bu laf e muhabet për këtë libër që e ke bu, kina me u kraqë. Ka zana Brendon, qysh? Ka erdhë ideja për me bu këtë libër, i ki vishë 11 vjetë. O, një akmisë. Asë në TikTok të mditë, na? Jo, në nuk, o, i përdore telefonin, nuk është e vërtit, që s'moj me, o, në e përdore telefonin, po, o, në e përdore ka njëherë për hullim time, ma shumë për shkollë, se sa për me shku. O, dhe më thonë ti në TikTok nuk henë artë, jo, TikTok nuk e përdore. Shumë mirë, edhe, për shak se se përdore në TikTok, e përdore për hullim time, edhe të tët e përdur për stanet mira, e ke bu libri në një liqen duke ëndërruar. Sa zaharë shkënjë për liqenë, ëndëroj shumë, që ta arë më bo moderatore, edhe ëndëroj edhe për ëndrat e tjera, po ma shumë ëndëroj që të jam një moderatore, po tani kështu edhe kur ëndëroj ka njëherë e bëj ëndërime në një poezi, edhe pasaj shkënjë një fletore që i kam të mbushur me poezi dhe esej. E kini fletore të mbushur me poezi dhe esej, tregove. Këto të moderatorës, këna me folë pak ma vonë për moderatore, okej? Njerë po folën për poezit, që i ke bon në libri në një liçen duke ndërruar, e nga tregën që ka brënda në këtë libr, ka që të bukur, është libri jo t'i para, po? Po. Qysh për njëhës që ke bu? Janë shumë e lumëtër që këmë bë këtë vejpër, se këmë amit një kujtim shumë i mirë, dhe është një vejpër e madhe artistike. Edhe janë të një shumë krenore që këmë bë këtë liber, se këmë amit kujtimja më i mirë, edhe kam një tregu të gjithve këtë vejpër, që mu më pëlqen shumë shkrimi, dhe kam dëshirë që t'ja një shkrimtore një për. Ke shkru për gjithë shka? Pas ke shkru për krejt? Shtatë marësi, pranë vera, shkolla ime, natyra, vikendi me erën. Po, ka qenë emisioni, jo emisioni ime në partë, për i dyte që ka marë pjesë. Tash pas keme shkru një poezi për alarmin, a? Po. A, e ki idejnë që shkeme e bo? Njëherë nuk e kam idejnë, që nërmal që kështë emision ma i mire në atë vëdhe, nërmal që kam ju përkushtu shumë që me bo një poezi shumë mire. A, falem dina, kitë emision veke natë mira, kitë po mundë me butë mira. Falem dirit shumë, shumë falem dirit, Brendona. Brendona, në tregojmë kështë ka ndihë mund për me reagjizu këtë këtë libre. A, ka në vështirë? Ka qenë pak e vështirë, po shtëpia butu e Selina Grafik që përshëndas nga studion. Është një shtëpi shumë e mirë dhe ma ka butu libre në shumë shpejt. Edhe më ka pëllqy shumë që është jam përkushtu nda i libre tem që të dalë në këtë rezultat. Dhe këj liber me të vërtejt është një liber që asë në ëndra nuk kësha mujtë me posë dhe unë ka dollë këshumi mirë që nuk e kësha ëndru marë, të më të më dollë kështë. Si kështë menu që delë qështë qëka që mira? Qështë i ke shkru për shambull, zakonisht në qëfar mas shkollës, a ke shkru ndë një vej për... Unë ka njërë shkru edhe në shkollë, në shkollë, do me tonë, kur kanë që me mësusën, ma shumë mësusën e ka shty, se ka po që do dinë po poezi edhe se, dhe bu nga po të kërku a shumë poezi edhe se, këtu ka rritë dhe dhe këtë gjithë. Unë i kom pos një fletore me poezi, kështë përja pa të fillu një ditë në shkru, dhe pas taj kur nga pa thonë mësusën, pa të dërëzu fletore një pa të... Dhe dho në asoj, dhe ajo më ka thonë bravo, më nëshme me butu libren, bravo qoftë, kime pas për krejnë të gjatë gjithë rukëtimit. Edhe pas taj, du më thonë ti, gjatë gjithë kohës nuk e ndarëllë edhe ke bu. Edhe në shkollën e shtëpim. Cilën e ki kështu vepron ma për qefi që të që i ki? Shtatorë që ja këmë diku një poezi vetët që më mjuftë edhe pak ma shumë publiko. A, ja ke bu vetët? Bolë mirë, bolë mirë. Ku është shtatorë të lezojna? Shtatore... E gjitha, a të lezojën e shtatorin, të lezojën një vej për tjetër. Ose, a lezojën të shtatorin se për veti, ki unë e për lezojën një diçka tjetër. Unë e për lezojën për mu, për e nurin, për post.
A e zhete shtatorin? Që merresh tu? Merresh tu shtatorin. E kima hollan. Shtatorin. Jam brendu në azio, vazh në platelan. Të tjerët më thonë, një e lindur për ekran. Këtu fjallë me pëlqenjë, të vërtetin ju a them, edhe ndëroj moderatorët të jam. Sa e bugur. Dhe bët, gjithmonë me konë moderatorë, a? Okej. Okay. Atër, e zhojnë e vikendi me Erën. Drekos. Me qenë se e kena kolege Erën, edhe Erën është pjesë e atëvës, edhe paske qenë ti atje. Vikendi me Erën, emision i qëlluar. Aty mora pjesë kur isha eftuar. Era ishte një vajzë moderatore e vërtet. Me punën e saj dhuron pozitivitet. Më 22 janar u zgjova, me gëzim atje shkova. Me emocionet të mira, më plëcua dëshira. Unë e kam një surprizë për ty. Ta këmë bë librin edhe që është me për ty. Enkas për ty edhe atë e ki. A, që. Vetëm me këty ka kamera. Me respekt për dajën e nërë. Bravo, be. Bravo, Brendona. Faleminderit shumë. Unë këto kam e mbajtë në sirtarin tim të librave dhe gjithësysh njëre kom e lexu, mandej me Elona të, për shkak se, me të vërtet paska vepra shumë mbira. Hej, a da tregon pak për shoqet e tua, ka zona që kanë thonë kur ju ke treguti që një të bunë një libër. Unë ja këmë bërë një harësën surpriz, nuk e kanë, nuk e kanë kanë tini, e kanë një që në shrujë poezi, që ma pisë në prej emision, apo nuk e kanë di që të butu libre. Dhe pas të kërë butu libre, i këmë tregu të gjithve, të gjithë shokëve dhe shoqeve të mija. Dhe shoqet e mija më kanë përkëro shumë, kanë thonë a bëma dhuru një libër se ditë që bënë poezit e mira dhe më pëllen shumë, që se përra më lënë e kam një motor të thësh nga të shoqet, që në përvejti nuk kam asë motra zlo. Thë kë moj mija ku ta ledzoj vetë një motor se kështë, thash në regull, ta në kam një dhuru dhe shoqet mija. Oh, duhem, henes tash kemi një dhuru, apo jo ke dhuru? Kam ju dhuru, sepse sëtë këm pas mja dhuru, për sëtë ka qenjë pëshim dhe për atë qka. A, po nesër, ta shenë nësë sëtë pëshim. Pak me harru, oj, Brendon. A te ledzojna shoqja ime, shoqen time, kështë të thonë. Po, shoqja ime nështë. Sa e dua shoqen time, pa fjallë të keqe, pa hidhërime. Shoqen time, shumë e qmoj, me asë një tjetër nuk e nërëj. Për të në shoqe bëhet fjallë? Është tona Niko që përshëndes nga studio, e kam shu që qënim dhe dvite dhe ka ndullë që kur i nga përlion dhe njëherë për vetëm 5 minuta e kam shku, nuk i nga mujtë me nëjë ma shumë pa njona tjetëra. E pikrish që kjo përase, e kam shu që e kam mike, tolerante dhe besnike. Po, edhe më i dhru, ajo nuk full ku që. Nuk fulli, më thonë pajtohen edhe së mirët vesh shqyqë kërkush se merë vesh që ka ndullë që shumë. Hajde tash po fulli për andrat e Brendonos. Na të regove që andër e ki moderimin. Po. Ki qef me moderu emisione. Shumë. Qëfar emisione ki qef? Ma shumë, se më pëllqenë si vikendë e mire neftu fmi, ku më të regu për ta linkët e tyra, më pëllqenë edhe si te, me që një moderator i mirë mi arë këtu fmi, do me thonë më silë mirë me ta, po ma shumë më pëllqenë me pas një emision si te irës, edhe si me kom pak më për më shatorë. A, në më thonë, ti veç prej ta është ta që shpedin, që a ki me u bo kur të rritësh? Po, e komendus, e komendus. Poezi veç përshkrujshe, ledzime veç përdojshe, mandej hop, edhe veç kur të shohëm Brendona, kolege me e nur plako në atërë, tani unë e bu në plak. Qa bënë të me bu në plak, tani ti më gucë mu? Jo, unë apet se pa të fëtoj në për emisiona, edhe kam të posë kolegën ta ma në gusht. Qere, dashë në shikuesën e kolegën të me gjitha jetë të ja, dhe vistë përshëndes për zemë nësështë në shtu, sepse orë me Brendonën, ha, pejstashe dyshe, dyshe e pandashme, diri në të ardhëmën, kur plakot e nure ta në në nësë. Ja, së besoj që plakër se apës e petë bukuria nuk tupë. Ha, dyhet, falemderit shumë Brendonë. Brendona, pas këti libri, nga të regon tash aki në plan për me sielën, për një volum tjetër të andrave, në një liqen, apo dënë me bu tjera, sen e tjera plane? Këto du më me i cëpriz, dhe risat po të përseni një... Ona nuk ka me nëllë me këtë liber, këve të më është një film i rukëtimit të një vejpëre artistike, ko pëllët cëprizat e tjera, këve të më fillimi. Kjo është veç fillimi për Brendonën. Më thonë, të dashë shikuës, që ndërën e shikojë një vajzën, sepse është se ka njëtet për me u nëllë.
Brëndona, për du pak me fol, kënki me e falenderu. Kënki me e falenderu për krejt këto që të kanë dimu, besoj familja në bro, pa krejt. Kisha përshëndet familjen time, mamin, babin, Dajën, shoqërin, pashtë edhe mësuesën. Edhe Dajën e nërë, se apetë, Dajën e nërë. Edhe Dajën edhe Dajën e nërë, di Dajën. Edhe mësuesën, edhe përmene mësuesën. Mësuesja, kërë ka marrë vesh që për i mbledhë, për për një librin, të regove që të ka shty shumë për me bo librin, edhe qëfar këshilat ka e për mësusja? Mësu se më ka thonë, nëse dhe me bo një diçka, heq mëse në aqeq, pa varse shdollë vëtë të vinjit, dhe për më të anollë rukëtimin, të vetë më ka ljaj. Ka thonë, ndë që ëndrat të tua, se ëndrat të tua, ju vun ju herët, ti kur ka më bo realitet, për do të shumë punë, dhe ti unë kam bestën të këte, dhe me ndoj që do të bësh një shqiptari njuhur, dhe do të kesh për krajnë time dhe deri gjithë mund të mentor. A, sa, mirë, të bëtë fatësaj. Përshka e për këshilat më të bukra. E tja, a ke pas në një moment vështirë në e herë, vetë me veti, ke thonë, u lodha të shkru, s'pë du me shkrujt mu. Pa në fillim, këmë të thonë, kërë e këmë njësë me shpoezim, i këmë të thonë, jam ljotë, që gjysh nuk përshë vetën që amë këtë profesion, po pasaj familja e mësë nga thonë, jo, veç vazhdo se si adin këtë pozitë e mira, pasaj që kam ndoj një liberi mirekulushëm kërë ta pëtësh, unë e pasaj për motivimi të tyre, edhe pse nuk këmë ndu që më me ndoj një liberi mirë dhe dojësa poezitë mira, po për nga motivimi atyre, të me thonë, familje se këtë tani këmë vazhdo. Dhe si e nalë. Rëndona në të kësha dosh me thonë një bravo shumë të madhe për ty, sepse jetë një shembol fantastik për krejtë fëmijët e vendit tonë, Shqipë falisit ku do në botë, jo veç në Kosovë, këtë botën, për shakës të ty të ka rame, jetu pak në Gjermani, je këthy për me votu librin, edhe të urej shumë sukses në rrugëtimin tëndë, edhe ashtë të qështë ka thonë mësusja, kaloj dalgët që i përvinë pranteje, për shakës e kja me pas dalgë, po është e naltë, po do është mi kalu, ti i ki kalu, veç vazhdo kështu e mësë ndarkur, okej? Edhe mësë harro, për në s'ko me harru, mas diso viteve me ubu bashkë kolegë, okej? Me bu një emision bashkë, e nur plaku edhe brendoka, okej? Take, falem dirit shumë. Shumë falem dirit për intervjisë, në nuk noqa. Tash, hajde, e këshyrim që t'kam i rënë qëtu. Kjo është krani, edhe pithojnë a kranit, pja kaloj në linjen jetës. Ujti, kaloj a linjen jetës, se jetë është gati që atje. Ja kaloj një tani linjen jetës, që ta prezentoj pjesën e soj, të mrekullueshme dhe shtrimi. O, faleminderit shumë, Brëndionës, për krejtë këto informacionet që ndohë me ne, për këtë intervjistë lezeqme edhe që ma kaloj linjen mu. E nuret hisë, fiton, faleminderit, veç Brëndionës.